Unë ju falenderoj shumë për të përgatitje. Edhe bashkë me aktoren e shkëlqyer Tinka Kurti, kemi hyrë fare të re në teatr, edhe si shduke të kemi marrë me tapi e dashur që të kalojmë edhe në 90-tët, apo jo. Kështu thot Tinka, e Tinka e kena ditën e mërore, jo, jo, thot, ti po deshe hikta, po unë e ka marrë ka dalë, tha. Faleminderit, faleminderit dhe mirënjohje të thellë. Shumë faleminderit, zotë ministre.